ofendimet. Kemi parë ndonjë përballje deri tani? Më falni, në mënyrën se si është sjell sot, Kedi, përpara drejtësisë, po ju them që lindte. Si është sjell sot? Nuk mund të cilësosh kryetarin e SPAK-ut me ato fjalë. Si, po tani s'po e bën sot, zoti Meta, këtë që... Mirë, pra, po sot ke cak tjetër. Sot është në një status tjetër. Sot ke status tjetër. Është një arrestuar politik. Mirë, në qovë se juve ju duket... Një arrestuar politik, po shumë duket. Po, kjo është momenti... Kjo pamje më të regon që a ju është një arrestuar politik. Të them diçka, nuk ka moment më të madhë për dignitetin e zotit Meta. Dhe moment më të mirë, në qovë se nuk do përbaloj, në qovë se nuk do arinte të përbaloj si duaj në këto. Do ju bënd të ndër juve, do ju bënd të ndër vetës mbi gjitha. Nëse do me lejosh dy fjali për këtë gjë. Po, okej. Për këtë moment, juve e tha që ne jetëm në një vënd të vogël, ku thesh e themi është i pari që qarkullon dhe thesh e themi nëzitur. Pra, si që e përmëndët e vetë, dje mediat kishin informacion mbi kush po arrestoj, ndërkoj që ata po arrestojshin dhe kishin lajmërim për detyrim paraqitje, kanë marrë në basë 3-4 orës vesh, ju ka ardhur njoftimi zyrtar, 3-4 orë mbrapa në shtëpit e tyre. Kështu që thënë këtë, në këtë vënd që qarkullojnë të gjitha, pa dyshim që i herë pas herë janë ngritur do arrestojt sot, do arrestojt nesër, do ketë një gjë, do ketë një tjetër. Zoti Meta ka qënë disa herë në SPAK, edhe në SPAK është pyetur për këto qështje. Në konsideratën e ti, sepse ato a i se qëfar është pyetur aty, i ka ndarë edhe me ne si kryesi e partis, i ka ndarë disa edhe me publikun, sepse i ka thënë në konferencat e ti për shtyp. Qështjet që trajtoheshin dhe për cilat a ishte pyetur, ishin të një niveli aqë të ullët, në kuptimin e bëmave të këti korupcion të madhe apo të qështive të mdaja që ata kishin pretenduar që të gjenin për Metën, sa që jam e bindur që pa dyshime ka pritur një goditje politike, por jam e bindur që në asnjë moment nuk ka gjykuar se për këto për cilat aja akuzohet për bën një vepër aq të rënd penale sa që aji duhet të hetohet në munges lirie. Pra aji mund të, më falë të mbaroj, aji mund të hetohet me detyrim paraqitje, informatira, ka informatira shtrënguese, sepse aji nuk është një njëri i rrezikshëm për vendin, një njëri i cili do të tenton të tikte, se po ta bën të këtë gjithë do të kishtë të bëra shumë herë sa është të arrestojnë, sot të arrestojnë nesër. Pas ku shumë Toshte nuk do t'iki, po ikon fakt. Po krason Ameta e Ilir Meta. Ta shi Ilir Meta po të donte, ta një po ta bën për krasim, Ilir Meta po donte, kur i tha Edi Rama 10 me jullë si president, e kishtë marrë dhe një mandat tjetë president, po zëdhjit luftonte, ta një nuk mendoj që mund të krasojmë, ta një po ta krasojmë i rëgjës qyrben. Kështu që thënë këtë, nuk atë një aratis është e gjitha. Thënë këtë, ajo që ka ndodhur dje dhe balafaqimi, i dje shumë dhe i sotën pa dushim, është edhe një moment garkese emocionale për një njëri që se ka parë veten e ti në këtë le pozicioni. Dhe mendoj që njërëzisht këto 3-4 dit duhet ja pranojmë një njëriu në këto kushte që të ketë edhe reagime. Se të tila në salë gjyqit, më duhet ja fjallën dhe të tjerve. E fundet dhe nuk flasë më, këtë ka një problem. Në momentin kur përfajsohesh si individ të pranojt empatia, sidomos për njerëzit cilin gjende para të tila, po ju thoni vetëm burimin që keni nga Zoti Meta, dhe akoma ne nuk dim, pa qka sa këtë akuza është gati zyrtare, atë që SPAK-u ka parashtruar para Zotit Meta. Po e dim nëse është bërë publike, vetëm ju së të katra kanë zjerë 10 ditën dhe taj nga dosja. Në këtë rase është gogja e rëndë, a këtë akuza për të. A i keni parë detajet e dosjes? Pra ndaj në këtë moment që për e thëmë, si president, si shkërë minister, si disa herë minister, ke mundësi me dignitet, me kultur të mbrosh e para moralin tëndë, e dyta për balakuse. Po humbet kulturat, ani më vjen kesh. Po humbet kulturat, po humbet kulturat me ta polica që Klement Balili në marin dhe shëqërojnë si hero, nërsa ish presidentin e vëndin e trajtojnë si kriminelli që ka përvrasit, ani me ta të tregojnë kulturë, po tani se duhet jemi pak edhe të sinqerë. Kjo është tjetër dhe keni shumë të drejtë, që në momentin që policët shkojnë parlament. Si pas rëthanave të shisë. Po, të lutëm, ju thëmë dhe njërë, ndanë personitetin që ju etiketoni burë shteti me njëriju në thjeshtë, njëriju i cili
ka qenë ish president. Ai nuk është i thjeshtë, Po pra, personazhe të cilët kanë përballuar sfida më të mëdha. Patjetër, më ndaj ju ka përballuar dhe një sfidë. Ja, zotit Kadilli, ju lutem, zoti Kadilli. A është Ilir Meta peshku i madh që priste drejtësia të fusë?